përshëndetje. Si do ta kuptojmë që një vajzë brenda shoqërisë ku ju jeni, ju do dhe ju shikon më tepër se një mik? Në këtë video do të mundohemi të jap disa shenja për t'i kuptuar më qartë ato vajza të cilat ju duan dhe kanë dëshirë t'u afrohen erotikisht. Nga njëherë këto shenja ngatrohen dhe shpesh ju gjendeni në pozicion jo të përshtatshëm. Pikrisht në këtë video për këto do të flasim. Më ndihni. Ajo është e disponueshme t'u takoj jashtë shoqërisë. Pavarësisht se njëja është bërë brenda grupit, ju shikoni një farë interesi që femra do të shoqërohet me ju, pavarësisht asaj miqësisë së parë, por ju shikoni dhe nëse e thërrisni apo i thoni që të takoheni diku tjetër, ajo vjen pa hezitim. Kjo është një shenjë e shkëlqyer që femra do të shoqërohet me ju. Vlerësojeni se jo të gjitha mund ta bëjnë këtë. Ajo u përgjigjet shpejt mesazheve tuaja. Kur ju filloni të shkëmbeni mesazhe me atë që keni zgjedhur, përgjigjet e saj janë shumë të shpejta dhe në kohë pothuajse reale. Ndodh që mesazhi të vonoj, por pas pak fillon që vajza ta justifikoj vonesën e këtij mesazhi. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë se ajo ka dëshirë për të vazhduar komunikimin me ju dhe këtë e bën sa më shpejt që të jetë e mundur. Ajo investon në komunikimin tuaj. Ju do të shikoni se ajo u përgjigje telefonatave tuaja, mesazheve tuaja, gjithashtu kur jeni në rrethin shoqëror, ku ndodheni, s'ka rëndësi në jeni punë apo diku tjetër, në shkollë, shikon që ajo dëgjon me vëmendje ato që thua, madje i përsërit, madje bën edhe pyetje. Më shumë se të tjerët, duke treguar se ajo është interesuar për gjithçka që ju thoni dhe mënyra se si e thoni, atë e tërheq. Dhe këtu duhet shikoni edhe një shenjë tjetër se të gjitha nuk e bëjnë këtë. Ajo ju prek. Dëshira për t'ju prekur duket se është më e madhe karshi jush dhe jo antarëve të tjerë të grupit. Natyrisht ajo nuk do vi t'ju prek në zona erogjene. Flasim do ju prek në mënyrë diskrete dhe do t'u levatoj në mënyrë disi të rastësishme. Do t'u prek te dora apo dhe te këmba dhe gjithsesi ajo ju prek, ju rregullon kravatën, nëse mbani kravatë ose veshjen tuaj, jakat. Do të thënë shikohet një farë interesi më shumë se ç'duhet dhe si e si kërkon shkak që të afrohet tek ju dhe t'ju prek. Ajo preferon të ulet pranë jush. Dëshira më e madhe e saj për të treguar që ajo interesohet për ju është kur fillon dhe ulet gjithmonë pranë jush. Sidomos ajo kërkon të jetë edhe në takimet pa mundur që të jetë afër jush, por ajo do që të ketë përballë, që të keni një kontakt me sy dhe këtë e bën fare hapur. Duhet kemi parasysh se ajo me gjunë e trupit saj tregon se ka interes për ju. Jo vetëm kur ju jeni të këndshëm dhe me humor, madje edhe kur jeni të mërzitur, ajo përsëri kërkon të jetë pranë jush për t'ju mbështetur dhe për të thënë që unë i jam me ty. Ajo tregon interesin për ju në përmjet gjuhës së trupit. Nuk ka gjë më të sinqertë se sa gjua e trupit. Duhet të jeni të vëmendshëm për ta lexuar atë sa më mirë që të jetë e mundur, sepse aty do të kuptoni nëse ajo ju do me të vërtetë. Po cilat janë disa shenjat të trupit se ajo ju dëshiron? Ajo qesh me fjalët tuaja. Ajo ju shikon për një kohë të gjatë. Ajo përkul kokën drejt jush, ose drejton trupin ndaj jush. Ajo gjithmonë përpiqet të futet në hapësirën tuaj dhe sa të jetë e mundur të prek dhe të jetë pranë jush. Këto dhe shumë të tjera që unë i kam thënë në videot kur flasë për gjuhën e trupit, por që dhe do vazhdojmë akoma të flasim për gjuhën e trupit se ato janë të pafundme. Komunikon ajo e para. Ajo merr iniciativën
për t'u marrë në telefon, për t'u dërguar mesazhe, për t'u shkruar në Facebook, në Instagram apo në rrjetet tjera sociale dhe është ajo më e predispozuar për ta mbajtur gjallë këtë komunikim dhe është ajo që si thuaç heq vallën dhe u tërheq ajo se si do për të lënë takime apo për të pirë dhe një kafe të thjeshtë. Ajo ju komplimenton. Kur ju shikoni se her pas here, ajo vajzë apo ajo grua, ju komplimenton në sytë të tjerëve dhe këtë nuk e bën me antarët e tjerë, duhet ta vlerësoni sepse ajo po tregon interes në jush dhe është çast shumë i mirë që ju të filloni të flirtoni me të. Ajo kujton detaje nga ju. Shpesh kur jeni duke bërë bisedë, ajo nxjerr si padashur ato fjalë që keni thënë ju para shumë kohësh, qoftë edhe detaje të vogla, të cilat për ju nuk kanë asnjë vlerë, por ajo i mban mend dhe i përmend për të riftheksuar dhe një herë ato që ju e keni të bezdishme ta thoni në shoqëri, por ajo i nxjerr nga arkiva e saj dhe i hedh përpara të tjerëve, duke theksuar dhe një herë se ajo ju ka në qendër të vëmendjes dhe gjithmonë vlerëson çdo gjë që ju thon. Kopjon lëvizjet tuaja. Kur një femër është e interesuar për një mashkull, ajo fillon të imitoj lëvizjet e tij, madje jo vetëm lëvizjet, por dhe të sillet si ai, madje të kopjojë dhe batutat apo shprehjet që thot mashkulli. Këtu keni mendjen se gjithçka po ecën mbar. Keni parasysh këtë, sepse është procesi i reflektimit që një femër merr nga një mashkull. Ajo kërkon ndihmën tuaj. Ajo bën çështë mundur për të kërkuar ndihmë nga ju edhe për gjërat më të thjeshta dhe më të vogla. Duke ditur se natyra e një mashkulli është që të sjell më shumë mbrojtje dhe kujdes ndaj femrës, ajo këtë e di shumë mirë dhe me shkak apo pa shkak e kërkon shpesh këtë dhe kjo është një mënyrë shumë e mirë që meshkujt t'i afrojnë ndihmë, por është edhe një mënyrë për të flirtuar me shumë sukses përderisa ajo e do këtë gjë. Ajo tregohet e hapur me ju. Sigurisht, brenda shoqërisë ka raporte të ndryshme intimiteti. Ajo nuk e ka të zorshme të flasë me ju për problemet e saja personale. Ajo afrohet dhe gjithçka do të konsultohet me ju se sa me pjesëtarët e tjerë të grupit. Kjo e bën më të hapur ndaj jush dhe ju keni mundësi të shikoni dhe karakterin dhe personalitetin e saj për ato që thot, për ato që diskuton dhe të keni parasysh se ajo nuk e bën me të gjithë antarët këtë, por ajo ka zgjedhur ju si të thuash rrëfimtarin e saj dhe aty ajo vjen nxjerr gjithçka. Kjo duhet parë me pozitivitet. Ajo qesh me të gjitha shakat që ju thoni. Natyrisht mund të mos jenë të gjitha shakat e bukura dhe mund të jenë edhe të vjetëruar, mund të ketë batuta të vjetra apo meme të që ka kaluar koha, por ajo përsëri qesh dhe mban të njëjtin ritëm me ju dhe ju kthen përgjigje duke treguar se ajo ndihet mirë me ju dhe me shakat tuaj. Me një fjalë, ajo e gëlltit personalitetin tuaj se jeni me humor dhe jeni i këndshëm për të. Ju e dini se ajo nuk ka një lidhje tjetër. Ju, duke parë gjithë këto shenja, gjithë këto lëvizje, atëherë merrni guximin të siguroheni duke pyetur në njerëz të besueshëm brenda grupit nëse ajo ka lidhje apo jo. Dhe kur siguroheni që ajo nuk ka lidhje, mund të bëni një hap përpara. Por ka raste kur ajo vetë mund të vi dhe të thotë se nuk ndodhet në një lidhje. E në këtë qast, kur keni parë të gjitha këto, çfarë prisni më? Nxitoni të flirtoni dhe ajo do të bëhet e juaja. Miq, këto do të thosha në këtë video, nëse u pëlqeu, mund ta shpërndani te të tjerët, por mos harroni të bëni subscribe për të marrë videot e reja që unë hedh në kanalin tim. Dhe deri në videon tjetër, mirë takofshim.